Imbroma, mi se kene ardhur sot, dhe të bashkojmë zemrat, të adhurojmë Zotin. Kënga e parë, kënga 51. Në zemrën time bie një këngë, e të ngrihemi së bashku në këngë 51. Por emri i Krishtit nuk ndryshon me domethënien e jetës tij. Dhe
Testi kush është? A është Perëndia në ne? Do kemi sprova, do kemi mundime, por Biblia thotë, nëse jemi në Krishtin, kemi frymën e Peshendë. Dhe çfarë po mendoja? Ka disa emra në Amerikën Latine, nuk është ky mesazh, kjo është falas, dakor? Ka disa emra që quhen Jezus, ka shumë Jezus atje. Jezus. Po, tamam që përkthehet Jezus për ne, dhe diçka është interesante. Sa emër, sa jetë njerëzish me emrin Jezus, shkatrohen. Disa jetë njerëzish, sepse prindja ka vënë një qëllim të mirë, apo jo, dhe vështirësitë e jetës shkatrojnë. Gjithashtu, me Majlindën ishim një ditë në zonën e Spilles, dhe erdhi një djalë me emrin Muhammed, ishte i vogël ai, dhe tha Majlinda, sepse kam bezdit dhe me emra këshu nga këta si thua që Krisht, ose se e dim që të endosim dhe njerë, dhe normal Krisht dhe vëmë ne, po emri Jezus është emër i përdorur dhe në Bibël, dhe tha, se që kam vështypje që do ndote, dhe as 5 minuta, ishte me gjyshen e, ke prasë gjyshe. Filoj gjyshja, nuk po i them ato fjallet që thonë gjyshe, të hëngërt e të shpla, filoj e, duke përdorur emri. Si kurse mund t'a përdorin dhe për njeri me emrin Jezus, e? I tha nipit pra se po i bënte, nuk po e gjon t'aj, në plasht. Që që dua të them, emra tanë, jo gjithmonë bajnë dhe qëndrojnë si pas emri që kemi, mund t'i vëmë me qëllimet mira, por emri Krishtit nuk në ndryshon. Dhe shpresa është që kur këndojmë, a ndihem vërtet prezencën e Zotit. Në qofë se jeni si unë, shumë e vështirë të botë. Por nëse kalim po me Perëndin në fjallën e ti, apo jo. Edhe duke e zbatuar atë vërtet, aty e shohim se si fryma e Perëndis nga bekon. Që kënga tjetër tani, nuk ishim në një mesaj për emra të sot. Apo ta ndrej pa? Ja. Elion? 105. Jezus me i bukri emre, a, edhe Elion, do ndroj mesajin, do ndroj mesajin për sot. Do kalim të emre. Ma te fugisme, fugisme.
Kënga 4. Shikoni që dashuri e madhe. Dhënia që bëjmë, lavdi Zotit për besnikrinë që tregoni, nuk është e lehtë, nuk është e kokë lehtë. Sa më shumë janë shtuar gjërat, normal ka dhe para që blihen, por edhe shpenzohen, apo jo. Dhe kemi nevojë të besojmë Zotit, siç thot Bibla, se besimi në fund fare është pak a shumë si kjo pamja këtu, që më kemi si po dhere. Besimi dhe dyshimi përballen gjithkohës, dhe dikush ka thënë që shkojnë krah për krah, e dini? Kështu që do flasim paksa rreth kësaj teme, lidhje edhe me lutjet tona ndaj Perëndis. Le të lutemi. O Zot, falenderoj Perëndi për këtë ditë, falenderoj për këtë kohë, Zot. Ndonjëherë bëhet kohë rutinë për disa prej nesh, sa të tjerë pasi nuk e shohin të udhës të vinë, për arsye nga më të ndryshme të Perëndi. Falenderoj që këtu ka njerëz besnik që të duan ty, O Zot, ka njerëz që vinë me qëllim. Me qëllim për të lavdruar ty, O Perëndi, edhe pse nuk kalojmë ditë lehta. Vi me qëllim për të mësuar fjalën tënde, edhe pse ndonjëherë na duket sikur ndodhet kundërta. Pikërisht i prandaj na thret. Të besojmë se dyshimi është diçka që na vjen natyrshëm për shkak të mëkatit tonë. Po më falenderoj, O Perëndi, që fjala jote është e vërteta dhe sa më shumë qëndrojmë në të. Nuk do thotë se kemi më pak probleme. Madje për disa prej nesh, problemet janë shtuar. Por sa më shumë qëndrojmë Bibël, ne shohim, O Perëndi, që ajo është e vërteta. Që fund fare çdo gjë e kotë që ne njerëzit gjëmojmë do të digjet, do mbetet vetëm ajo që thua ti, O Perëndi. Përgjithësia dhe gjërat frymërore që bëj për ty. Që na forco, na hap mendjen dhe zemrën ta kuptojmë drejt fjalën tënde, O Perëndi. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, rëm si ju jam, por kaloj gjatë ditës kohë ndryshme, siç na ndodh apo jo. Një ditë kalojmë, një ditë mirë. Vjen një ditë që sikur përplasesh me murin, e thua ora çfarë po ndodh kështu s'ka dalë sot. Pse po ndodhin këto vështirësi? Dhe kur vjen tek fjala e Perëndis, se dia ju ndodh juve, nuk është e lehtë, por kur vjen ke fjala e Zotit sikur merr përgjigje. Apo jo, keni parë se vështirë ta pranosh. Në njëherë thua, ora ne besojmë, apo jo. Dhe gjithmonë presim bekime që fatkeqësisht shumë merri lidhen me fizikën, por shohim që jeta e besimit realisht nuk është e lehtë. Po mendoja, ata për ju që e njihni pak Biblën, pak ose pak si shumë, ose shumë, çfarë po mendoja, që keni vënë nga fillimi Biblës deri në fund, po gjëse besimi do ishte një gjë e lehtë, çfarë? Perëndia do e përmendte një herë, apo jo? O burra e gra, besoni, o botë, beso, e ke parasysh dhe çdo gjë do bëhet më lehtë. Po di çfarë? Nga fillimi Biblës,
Dhe po flasim për çfarë? Për epoka, apo jo? Po flasim për çfarë? Për shekuj. Po flasim për gjëra që çojnë përjetësi. Perëndia vazhdon dhe thotë, largoni dyshimin. Besoni, apo jo? Sepse dyshimi në vetvete po u la pas dore dhe po nuk u administrua mirë, si çdo gjë në këtë botë. Si paraja, po nuk u administrua si duhet, për lavdin e Perëndis prapë do shkojë dëm një ditë. Dhe gjithë gabojnë më pas herë. Por edhe dyshimi në vetvete nuk është totalisht i gabuar, sepse ne jemi njerëz që pse na thret Perëndia të besojmë, sepse nuk dimë çfarë do ndodhi për te. Dhe ka një dyshim të mirë, dikush fakt ka thënë që besim nuk do të thotë mendje lehtësi. Dhe ky është një shkrimtar dhe një besimtar i njohur, është A.Z. Tozer, dhe thotë besim nuk do të thotë mendje lehtësi. Njeriu që beson gjithçka është po aq larg Perëndis sa ai që nuk beson asgjë. Pra njeriu duhet çfarë? Perëndia ka dhënë mendjen për të reflektuar. Njeriu duhet të mendojë. Njeriu krijon dhe dyshime, sidomos pas rënies së Adamit dhe Evës. Fillim Perëndia i dha atyre çfarë i dha? I dha siguri të plot, çfarë që themi ne. A do kemi si çfarë na mundon në këtë jetë? Pa siguria. S'dim ku do dalim fund. Ku diun me paratë që kemi, me jetën që bëjmë apo jo, me profesionet që kemi, me situatat që kemi, gjithë nuk dim ku do përfundojmë. Dhe po flisja me erdhi një gjerman, ishte në klinika të ORH-s, ai ishte bërë besimtar, përmenda pak dilën, po solli një mik e gjeti, foli për Krishtin, na afroi te kisha, imagjino ai kishte ardhur me bicikletë nga Gjermania ky tjetri. Ishte pak i grupit rive, erdhi edhe te grupi rive, e përmenda prapë duke çik dilën me bicikletë që i bie ku di unë sa kilometra tani, mos gaboj, bëje 80 kilometra, tha, ndaloj në një qytet, e ke parasysh, rrit diku në hostel, a hotel që janë, nisën të nesmen 80 kilometra tjerë, viziton dhe gjithë Europën e. Dhe po flasim për pasigurin dhe po biseduje që i tha e di, tha, unë jam nga Gjermania Lindore, ke parasysh Gjermania Lindore, që ka qënë pjesë e blokut komunist. Sigurisht, më është vibuar se ne ka qënë, por ishte goxha izolim dhe thati e mbizotron të ateizmi, tha. Kishte kish, si që është në Rusi, një kish e kontrolon dhe shteti, e ke parasysh si kisha ortodokse, por ata që ndishtin kishën atje, vuan një goxha pasoja punë, tha, këtë jallë, kishte 27 vjeç që diskutonte. Dhe ne se përdojshte u rritëm e i frujmë shumë ateiste, pavarësisht se kishte kisha, pra nuk ishte si vëndi yn që me ligjë, e kuptojnë, me ligjë kishte deklaruar shtetë ateist dhe nuk lejojnë shërbesat fetare në 67. Por, po thoshe tani është problemi tjetër, tani ka shumë, a është njësa, ka shumë gjëra, si që din, qëfar do që nga shes syri, të jemi të sinqerë, një gjë që nga përqenë, e duam, apo jo, njërzisht, nga përqenë, diçka që të tërreqë. Dhe njërzit fa, një dhe një gjë që ndodhë kudo, janë bërë sklevër, tha, ose robër, që nuk është besimtarë, robër të kredive, si që gjithë kemi ato nevoja dhe ato alle tona, sigurisht se cili duhet peshoj jetën, po thoshe nga që duhet blenë shumë gjëra se nuk i sigurojnë do të për njerë, fillojnë bëhen sklevër dhe i duhet punën shumë, se këtu e lidhe ke puna gjata, ke prasysh me orë gjata, duhet bëhen dhe dy punë, thoshe disa, sepse janë lidhë, kanë lidhur këmbë të tiku. Dhe kam fjallën që fillon një jetë a kryon shumë dyshime. Sa to që themi materializmi po e po, se që është materializmi që ne duham shumë gjëra që shojmë. Edhe unë e tha që pari, një shka që nga përqenë, e duham. Dhe ideja është që kjo krijon shumë dyshime për jo besimtarët po e po, por edhe për ne besimtarët. Dhe shumë njerëz largohen edhe nga besimi. Temi kishte një që shkonte për të kërkuar punë nga Svojon. Ka një kompani kompjutera, ai rregullon kompjutera, mos janë zëri në emër, s'ka gjë. Unë i thash, mirë ta thon nga një ran, i tha, "Jo, prit prit, s'ke fikur punë të mirë," i tha. Se do bllokohesh dhe ti si unë, sa i shkonte në kishë, kishte vënë emrin Adonai. Ëh, i kishte vënë asaj të kompjuterave. Dhe, po, edhe thashu në të naj që ka i krishtera, i po, tha, kishe qenë kish, po në tha, a ishte kësho që mos gënje. E them si shembu, tha, për i bizet, do rritesh dhe ti, do të zemë punët, zdo kesh ku lëvizesh. Dhe, sigurisht që s'ka të drejt në kuptimin biblik, sepse Perëndia thot do të gjimë gjithmonë kohë për Zotin, por në anë tjetër ka një farë drejte për mënyrën si të merë jeta. Dhe, kabimi ati është i thash, bravo i qopë që punon, por duhet të ndjeki Zotin. Duhet të shkojnë kish, duhet të japi kontribut për punën e Perëndisë. Dhe gjithë të bëjë lidhë me problemet që kemi lidhe me besimin dhe dyshimin. Adami dhe Eva kishë një jetë siguruar, thamë, unë prendaj shkoj atje tek historia në kopshin e Edenit,
Dhe ata filluan të kishin ato dyshimet e vogla, apo jo? Derisa dyshimi i çoi në rënje, në shkatrim të jetës tyre, shkatrim të jetëve tona, në fakt që ndjekim në mëkat të njëjtin shembull. Dhe Perëndia na thret, prandaj jemi sot këtu që nxitemi pak në anën e besimit. Të jetojmë si njerëz të frymës dhe jo të mishit. E Hebrejve 11:5 është një varg që është tamam si etalon, ky Hebrejve ka vargje të mrekullueshme në lidhje me besimin, që tek Hebrejve 11:1-2 që jep përkufizimin e besimit, apo jo, pse se kemi përkufizim, mos harrojmë. Dhe besimi është siguria e gjërave që shpresohen, që a shohim për te i detit, që se dim qa është, dhe bindja e gjërave që nuk shihen. Dhe e dyta dyshi, sepse me anë ti të moçmit morën dëshmi të mirë. Besuan atë që shpresuan që nuk kanë. Nga ana tjetër që thamë, dyshimet vjen, fatkesish nga njerë kur kemi më shumë, bushemi më shumë e gjëra dhe e dim shumë mirë që në vetë vete nuk janë gjëra fajë, nuk është paraja fajë. Por bushemi aj shumë sa që kriojt një rutin jetë me gjëra që shohen dhe prekin. Dhe ato duhen besushme, apo jo? Një kohë që Perëndia thot, ne duhet besojmë premtimet e ti. Vargu 5, me këtë desha ta lidh, thot, edhe pa besim është e pa mundur ti përqesh ati. 6, falë, se më shgrisu kjo cepi fletës, po kjo aja për kjo për ta vërtetuar, mu tuk si pesa fillon me Enokun. Thot, 6, edhe pa besim, është e pa mundur t'i përqesh ati, sepse ai që i afrohet Perëndis, duhet besoj se Perëndia është, dhe se është përblyesi i atyre që e kërkojnë atë. Që një varkë shumë i fuqishëm, që një varkë që duhet a kemi, që një varkë që mund t'a mësëmë për mëndësh. Perëndia pëlqen vetëm atë që ka besim tek ai. Tani, kush është realiteti? Jeta jonë, çfarë? Ecën krah për krah besimi me të, me dyshimin. Po të jemi sinqertë. Tani, secili nga ne ka pjekurinë apo rritjen e tij në besim. Ndonjëherë kemi në vite, ndonjëherë mund edhe të rrezohet dikush nga ne. Ti më ke sa ata që mund të jenë më të rinë besim, por që po rriten. Siç e shohim pak rastin e Pietrit. Por, ideja është që t'i përqenë Perëndis, duhet besojmë më shumë gjërat frymërore, fokusohemi më shumë të gjërat frymërore, fatmirësisht, por dhe fatkesisht të në përkohën që jetojmë, dhe kjoj Gjermani po thoshtë një gjë, si që tip që studion të goxat, dhe tha, atë që mendoj dhe unë dhe që mendoni dhe jo, sot është epoka që është, këtion, maksimalja për të parë, apo jo, për të shpenzuar, për të pasur gjëra. Nuk ka ndonjë epokë në historinë e njerëzit deri më sot që një e patëm, s'ka gjë të rëndëllë në kuptimin e mëkatit, parimeve. Por nga ana e gjërave që shohim është maja e arritjes së. Edhe interneti ka bërë vetën, teknologjia. Dhe prandaj është një luftë shumë e madhe midis besimit, besosh premtimet e Perëndis, kur Adami dhe Eva me fjala kishin një kopësht të tërë. Andaj thëmë është gjithmonë risku, zdo të se mundi kemi gjitha në regu, t'jemi dhe frumërisht në duket mirë. Momentin që themi jemi mirë, kam frikë se t'i dojmë rënë. Sepse Biblia thotë është luftë e për diqme, se t'u është duhet u shemi gjithdo ditë me fjarën e Perëndis. Dhe, prandaj thotë dhe shkruesi Hebrejve, pa besim është e pa mundur t'i përqesh ati. A i që i afrohet Perëndis, duhet të besoj. Ndo njerë, ndihemi largë Zotit, nuk e t'jan ndiheni ju, me ditë mund t'jetë në njerë, me periudha, por ndihemi sepse harrojmë besimin tek ai dhe fokusohemi më shumë ku? Tek gjërat e mishit. Në fakt pastorandi dha një mesazh me trinë të shtunën, që është ajo lufta midis frymës dhe mishit. Qofse mbi zotron mishi, s'do kemi rritjen dhe besimin që do Perëndia. Qofse mbi zotron fryma, është ajo që tha Krishti, kërkoni mos pari mbretërinë e Perëndis. Dhe pastaj këto gjëra do t'ju jepen si shtesë. Dhe jo vetëm kaq, por premtimi është Perëndia do jetë shpërblyesi i atyre që besojnë tek ai. Tani dy momente do shohim. E para, tek fjalët e urta, Bibla na thot ki besim tek Zoti dhe jo tek vetja. Çka është interesante në Bibël është Perëndia lufton edhe një herë për rreth parë. Në thojza, sa i na donë, na bekon, por lufton veten ton, lufton egon ton. Çfarë tha edhe një herë Pali, ai Krishti,
të mohosh vetë vetën dhe të ndjekësh mua, apo të marrësh kryqën, kush është sakrifica më e madhe? Të mohosh vetë vetën, jo të bësh gjëra së jashtme që bëjmë gjithë dhe duan në shërbim. Po e para fillon me mohimin e vetë vetës, është gjallë më vështirë për bërë. Apo së është ka më vështirë? Dhe këtu, tek fjalët e Urta, kapitulli 3, që ne besojmë te Perëndia, duhet bëjmë të vështirë. Çfarë? Mos i besojmë vetes tonë. Ani kjo është aq e vështirë dhe aq e lehtë për të shpjeguar. Është e lehtë thuash, besoj çfarë thotë Zoti dhe mos bëj çfarë do ti. Po është shumë e vështirë për ta bërë, sepse kjo lufton kundër logjikës tonë. Sidomos kur jemi larg fjalës Perëndisë. Vini re fjalët e Urta 3. Kush do i lexoj vargjet 5 deri në 8? Hajde Silva, ja ta hapim çik. Fjalët e Urta 3, vargjet 5 deri në 8. Po. Ki besim tek Zoti me gjithë zemrën dhe mos u kushtoj në gjykimin tënd. Pranoje në të gjitha rrugët e tua, dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua. Mos e mbaj veten të ditur në sytë tuaj. Ki frikë nga Zoti dhe hiq dorë nga e keqja. Kaq. Dhe në tete. A, dhe në tete, si që ka me nervat, në duhet. Dhe në tete, shërim për nervat e tua dhe preskim për preskat e tua. Ju të ndroni mesajët, një me emrin e Perëndisë, një. Por, kush është tepi? Pse thash, po që se ne nuk do ishim dyshues, po që se ne nga nga tjetë mund t'ishem besimtar, o, kemi besim, thash, një psikolog i njohë që po e gjoj gogja, thot një gjë, a i sigurisht, shpresoj dhe lutem të jetë në njohjen e Krishtit. Se nuk është e lehtë ditët tona njerëz që japin në mësim në universitete publike të kthehen te Krishti me presionin që ka atje. Por disa thotë, prapë jam pikën që të them se besoj. Ai e trajton nga ana psikologjike, thotë është një fjalë e madhe. Dhe disa po mendoj unë. Mendoj sa e lehtë është, sepse çfarë ka Krishti? Besim sa një kokos sinapi. Po di çfarë? Po është dhe përgjegjësi. Së është një nga fjalët më të abuzuara nga besimtarët, nga kisha, nga pastorët ndonjëherë. Dhe thash, mënyra si jetoj unë ndonjëherë, reflektoj, them, diçka kam mirë këtu, duhet të reflektuar mirë ç'është besimi. Paktën lufta e besimit. Shumë e lehtë thuash jam besimtar, apo jo? Kemi dëgjuar. Por a i besojmë vërtet Perëndisë, për te asaj që shohim, për te xhepit, për te punës, për te shëndetit? S'është lehtë pra. Andaj them, është për reflektim kjo. Që Perëndia nuk thot kot me mira vargje apo jo. Mos dyshoni, mos jini mos besues, por çfarë thot? Be, son. Sa herë thot, sa herë thot? A do mjafton të një herë pra? Do mjafton të 5 herë. Gjithë historia e njerëzimit, prandaj them, ka një farë drejtë që duhet shumë kujdes me fjalën besim nga gjithë ne. Duhet besim si pas asaj që thot Perëndia, sepse ai prandaj po përdor një person që ka shkruar çfarë? Fjalë të Urta. Në që shko, pa shkuar në kish, apo jo, e dim shumë që janë fjalë të Urta. Po të thojë fjalë të Urta, janë fjalë të menqura, që janë sprovuar gjatë gjithë historisë, faktikisht. Dhe, që thot? Ki besim të Zoti me gjithë zemrën. Dhe dyta, që është antagonista e kësaj dhe mos unë kështet në gjykimin të. Unë që tani në gjykimin tim them e di që kam besim, dhe sigurisht kam, sepse jam në fjallën e Perëndisë, e dua Zotin, po e di dhe sprova që vinë nga besim dhe dyshim. E di që jeta të rekon do njerë. Dhe prandaj, ky, së të deshtash të sanisit, po ky që ka shkuar fjallët e Urta, në këtë rast, Salomonin duke ti ka shkuar të të parët, po, shumicën, thotë, në nënfrymëzimin e Perëndisë jep një nxitje si fjalë të mençur apo jo, si fjalë të Urta pra. Ki besim tek Zoti me gjithë zemrën kam. E thonë edhe demonët kanë besim tek Krishti, e dini? Që thotë Mateu, edhe demonët e njohin Krishtin. Por mos u mbështet në gjykimin tënd, ka një kleçë të vogël. Mos u mbështet te logjika jote. Sepse logjika jonë pragmatiste, ditëve tona në fakt, na bën atë që kemi thënë shpesh, ti e mund ai që do kap diçka se mikën, ti e mund ai që do arrij të se mikën, dhe është jeta e secilit, të secilit dhe të gjykoj dhe të reflektoj. Por, na prish pun gjykimi. Dhe fatkesish, kur diskutojmë, gjithë ne, shpesher gjykojmë me atë logikën tonë, apo jo, dhe njerë dhe drejtë si logikë, por puna është ashtë biblike. Ashtë ajo që do Perëndia. Dhe, të ndaj themë, është shumë e vështirë të
mos mbështetesh në gjykimin tënd. Sa më thuash, po ku të mbështetem? Te fjala e Perëndis. Dhe vargu 6 thot, pranoje në të gjitha rrugët e tua dhe ai do drejtoj kë? Shtigjet e tua. Shtigjet e botës janë shtigje që ndonjëherë i marrin dhe ne, janë rrugë të shtrenta, janë rrugë që na çojnë e para mund të jenë shtrenta se fitojmë me hile, bëjmë diçka me hile. E dyta mund të jenë shtrenta sepse s'kan qëllimin e dur. Ti mund të jesh edhe duke bërë diçka të mirë dhe kjo është e frikshme ndonjëherë. Kur studion Biblën, mund të jemi duke bërë diçka drejt apo jo, po s'është plani i Perëndisë. Vërtet për të reflektuar. Dhe prandaj thot, pranoje çfarë në gjitha rrugët e tua, planin dhe vullnetin e tij. Mua më bën shumë përshtypje lutja e Krishtit, një nga lutjet, ku diun, më të shkurtra. Aty të paktën nuk e jep me orë, sigurisht që Jezusi kalonte kohë sepse ishte në mish me Atin, por ç'a thot? U bëft vullneti. Po pse s'dinte Krishti ç'a bënte? Po s'dinte ai të zgjidhte diçka në jetë vet. Por na jepte një shembull të madh, që edhe rrugët tona drejt apo jo, në gjykimin ton logjik, që na duken të mira, mund na çojë në shkatrim, në gabime. Prandaj Perëndia ka këtë këshill për ne në fakt dhe na thotë që kemi besim tek Zoti, mos mbështetemi tek gjykimi ynë. Gjykimi ynë më e mira është për vete, boj, për familjen po ndihmon, gjithë bota kështu do. Po as për planin e Perëndisë. Gjithë bota për vete punon. Apo jo, për familjen e vet, madje ka njerëz atje që bëjnë shumë bamirësi, një goxha që janë fare të krishterë. As musliman. Mund të jetë ateist. Andaj dhe nuk mjafton të jemi të bëjmë atë që është e drejtë. Por ka rëndësi të madhe është plani dhe vullneti i Zotit. Dhe kur është plani dhe vullneti i Zotit, di çfarë? Emri i Zotit lartësohet. Shembulli ynë, ka shi njerëz që është i duhuri apo jo, i dashurisë, i përkujdesjes, i mësimit nga ana tjetër. Dhe prandaj Perëndia ka këtë thirrje së parë dhe do shohim edhe pikën e dytë pastaj ta mbyllim, është ç'është dashje tepër. Ki besim tek Zoti, mos ki besim të e? Kush pra? Të gjykime ose të këdhetja. Edhe në rasin më të mirë, thash, që po e bëm diçka drejtë, sepse duhet kërkojmë planin dhe vullnetin e Perëndisë. Diçka që na ndodh në e mirë apo e keqe qoftë, Perëndia ka një plan. Së dyti tani, problemi i dyshimit është se të çon në mos besim. Do shohim edhe një moment të historinë e Mateut 14, dhe me këtë të mbyllim. Mateu 14 është historia, në qofse mba në mënde famshme e Pietrit që ecën bidet, apo jo, Krishti është ai që ecën bidet, dhe Pietri e ka emri pakën të kjo rast që ecën bidet. Sigurisht ishte fushia e Perëndisë e mbajti, por kush dhe lezoj vargjet 24 deri në 33? Hajde shka. 24 dhe në 33. Po është barë ka ndodhe në mesin dhe dhe për plasin nga vane se që era i mishe unë. Po është në rojën në rojën e dhe 4 për natës, jetu që shkojt drejt tyre, duke e shumë bide. Në shepit kër e panë duke e shumë bide, u tremë dhe e panë, është një fantazm dhe përtitën nga frika. Por me jetë Jezus i u porja tyre duke thënë, kini zemër, jam unë, mos kini frikë. Dhe Pietri duke u përgjigjur, tha, Zot, nëse e ti, urdhëro, të vitë e ti, ti ugrë, në ugrë. Atëherë ai tha, eja, dhe Pietri zbriti, nga barka dhe eci, me ugrë për të shkuar të Jezusi. Por duke parë erën e fort, u friksua dhe si filloi, të fundose të përgjiti duke thënë, o Zot, shpëto. Jezusi u zgjati me një dorën, Zuri dhe i ka, o njeri, besim pak, pse dyshove dhe kur yri në barë eci dhe pushoje. Atere, ata që ishi në barë erë dhe adhuruan duke thënë, me të vërtet ti je biri i Perëndis. E që është interesant dhe këtu, pak momente dhe shojmë, është dishebujt kishin, aja fillon e para, dushimit Pietri, por dishebujt kishin një kohë sprove të jazakonshme, dhe diku shë kupton, e kupton ai që ka qenë det, se thash është e lehtë interpretosh historinë, është e lehtë thuash Pietri dyshoi apo jo, u tremb, dhe sigurisht ai gaboi, por është tjetër gjë ta përjetosh.
Dhe si që flas me njerëz ndryshëm, ka raste që ka njerëz shumë shkurajuar, dhe mund thot si halli im ka i tjetri. Dhe realisht ka njerëz që kanë halle shumë të mëdha. Po gjë secili ka vështirësitë e veta. Secili kalon sprovat e veta. Askush nuk e di çdo thot të humbësh shtëpinë, të humbësh një afër, të humbësh miqt. Të humbësh, nuk e di, po flas raste shumë të rënda, ose të humbësh një vit shkollor. Të humbësh provimin. E dim shumë çka ka ndodhur për provimet të humbura her pas here. Por ideja është gjithë mund ta bëj. Gjithë kanë sprovat e veta dhe kjo është një sprovë e madhe. Thash, nuk e di a ka qenë dikush nga ne në det, mes të ujive. Ua njërë më ka ndodhë kështu me not, edhe prap, them, lavdi Zotit, ku na iku njërë komardarja në i kam, që sëse ishte në gjë e pa parë, po s'po tilin do të nga ujë. Shkuam kapin komardarën, po të merë të rryma, e ke parasysh, dhe mi që mbani mund një mësim që jepnin që shko me rrymën pak, e ke parasysh në zirë nga dalë në për breg, jo kunder, dhe po stuhi ku varka thuhet këtu, që le të zëshë ka deti, i shkon të era kundër, tërsa varka i këte këteja, për era e shtynë dhe për balë, e i thë, a i ka qenë një të merë i vërtet, dhe Biblia nuk e jep kotë si rast. Dhe ishte një sprovë reale, edhe të shepuj do kishin një justifikim, po të ishit ju dhe unë dhe të regonim historin pa fund, apo jo, si na erdi era, si u përplas varka, qa zoti më të shbigja atje, e humbim pak, sepse janë sprova reale tjetës. Por, qa duhet shojmë tu? Lidhje me dyshimin. Pietri harroi një gjë, sigurisht që dyshoi, apo jo? Por edhe çfarë? Pietri ishte i pari që hodhi një hap, çfarë? Besim. Kjo është dhe inkurajim, ajo që them shpesh. Biblia jep histori reale, nuk jep histori superheronjsh, e ke parasysh që nuk bën gabime. Por ishte i pari që hodhi një hap besim. Ishte i pari që i tha Krishtit, çfarë? Zot, po dua shti, unë do vit e ti. Mes të stuhis, doli nga varka, e hodhi një hap. Dhe, si shto fjale e përëndis, por duke par erën e fort, u friksua, dhe si filloj të fundoset, bërtiti duke thënë, o Zot, shpëton. Dhe, pra ka Krisht e kërkoj, dhe varku të pithë një thot, dhe Jezus i azjadi me njërë dorën e zuri dhe i tha, njëri besim pak, se dyshove, pra, ne kapim pjesën e dyshimit, por po të marrim dishepu që zdojnë nga varka, ata në base e këshin vullos fatit. Po në ra, mirë, po shpëtuam, dhe Pietri e pa Krishtin. Pietri doli, si i ke rasi që pa më djegën. Pietri shkoj me notë, kur pa Krishtin në bregdet, apo jo, që siguroj peshit. Dhe problemi kush është, nuk është vetëm hapi i besimit. Ka shumë prej nesh, ne lavdi Zotit, nuk e disa vjetë ka se cili nga ne, po ta mendojmë. Por ka njerëz që kanë kaluar në të kish me vite, kanë hedhur një hap besim. Po çfarë thash? Prandaj lidha pak dhe me dyshimin. Dhe një nga dyshimet sot në jetë është fatkesisht gjërat që s'kemi ose që kemi, si do i paguajmë ose çfarë do arrijmë nesër. Dhe bëhet frika e panjohës. Jeta materiale. Dhe prandaj Perëndia thotë, "Ore, a do keni besim tek unë?" Ato vargje që thash, pafund besoni tek unë. Vendosni zemrën tek unë. Kërkoni planin dhe vullnetin tim. Se nuk do ngelesh pa Bukur. Nuk do ngelesh në rrugë. Sigurisht do ke sprova, por unë do siguroj për ty. Kërko planin dhe vullnetin e Zotit. Dhe Pietri ishte ai tham që hodhi hap besimi. Ai që e dha besimi, ça tha Krishti edhe një herë, kesh besim sa një kokë sinapi. Është një besim që rritet. Dyshime do vinë. Dyshime do na rrëzojnë ndonjëherë. Do na largojnë nga kishë, shumë njerëz kanë ikur nga kjo kishë dhe nga shumë kisha, janë mbyllur kisha. Fakt po flisja me këto po flisja me Shonin që ka ardhur, po thoshte që me matit që bëjnë ata në Amerikë, se ato kanë bëjnë sondazhe, më shumë mbyllen kisha se sa hapen. Se Amerika është një vend që ka goxha kisha. Hapen, mbyllen treja, çdo corner e kanë ata, çdo blok, thes ka nga një kishë, më shumë po mbyllen se sa po hapen. Janë ca që dhe pështojnë numër, në mbyllën ca, shtojnë ca tira, po ritmi është goxha i lartë i mbylljes. Po thoshte për misionarët, ai ka dëshirë të misionarë në Shqipëri, thoshte për shumë i vogël numri misionarëve të rinj, pak në qarë studiojnë atje, dhe më shumë duan të zgjasin shërbimi misionarët më të vjetër. Ke pra që ata që kanë ardhë në 20 vjetë, 30 vjetë, pak nga sondajet e tyre. Në thëmë, pse, sepse jeta e mishit bëhet më rëndësishme.
Kur dëgjon një kishë me 40 pastor, sigurisht Perëndia mund të ketë një plan aty, ose do gjykoj secilin, sepse nëse mund të kemi një sprov, po që nuk dalin, nuk shkojnë diku, e ke parasysh? Ose nuk bën një detyrë të themi, ose të kemi një nxitje nga Perëndia. Tani unë s'po gjykoj ata realisht, po po them që ka besimtar, ka mësues, ka pastor, ka kisha, po çfarë, edhe mbyllen. Sepse dyshimet e kësaj jete apo jo, pamundësitë, sidomos ekonomike apo çfarë do arri, bën që të kemi frikë. Edhe mos i shërbim Zotit, ndonjëherë dhe ne, ndonjëherë dhe besimtarët kishës tonë kanë ulje ngritë, ndonjëherë ne që jemi këtu, kemi sprova tona. Ti thua, por unë po shërbej Zotit, si Pietri, unë dola ke Krishti, pse po vazhdon era? Unë po vinë kishë rregullisht pa Biblën, pse kam probleme në punë? Unë po ndjek Zotin, pse kam probleme në familje? A nuk janë këto dyshime që na vijnë her pas here? Kemi her pas here dyshime në lidhje me besimin. Mund ta bëj pyetje dikush në botë dhe ne e dimë që fjala e Perëndis është e vërteta. Po tham ka një dyshim që i vjen njeriu. Sepse jemi njerëz që jetojmë edhe në frymë, po kemi dhe mishin, kemi dhe gjykimin tonë. Prandaj dhe Bibla na thret dhe Krishti na thret që të fokusohemi tek Ai dhe tek fjala e Tij. Ti besim tek Zoti me gjithë zemrën, mos u mbështet në gjykimin tonë. Pranoje në të gjitha rrugët e tua. Si e pranojmë? Duke pranuar fjalën e Tij, duke i besuar, nuk do të dëgjoj çfarë thon tjerët, sigurisht në një moment do kemi edhe sprova. Dgjoj, do dëgjoj fjalën e Perëndis. S'do dëgjoj çai u andej ti kim gjithandej, do dëgjoj fjalën e Perëndis. Dhe për ta mbyllur, vargu 32 dhe kur hyn në bark era pushoi dhe vargu 33, atëherë ata që ishin në bark erdhën dhe adhuruan duke thënë me të vërtetë je biri i Perëndis. Po gjo, është një përvojë unike e këtyre dishepujve. Dhe kjo është një përvojë unike që, a që them shpesh, është testi i zemrës së cilit. Testi im nuk mund të jetë testi yt, apo jo, as i ytis mund të jetë imi. Krishti im sa është në zemrë nuk mund të jetë as i yti, sepse secili nga ne ka një jetë personale. Ai është Krishti gjithë, është Krishti kishës, është kreu, por marrëdhënia jonë personale varet nga besimi dhe nga dyshimi. Që faktikisht tham, edhe pse ka një dyshim të mirë, që ne të kuptojmë me fjalën e Perëndis, po nuk u administrua si duhet, po ndoqën botën dhe fjalën e Perëndis çfarë? Do na çojë në mosbesim. Kështu që le të inkurajohemi të sa shkojmë tek Zoti, dhe të fokusohemi tek fjala e Tij, tek lutja, jo më kot një nga arsyet e mëdha pse lutemi, çka kemi thënë, nuk është madhën gjejmë Perëndin, Perëndia di gjithçka, ka në dorë gjithçka, është ti vërtetojmë zemrën tonë, dhe njëri tjetrit që gjallë, unë dua planin dhe punën e Zotit. Mund të jetë një kërkesë shumë e mirë për lutje. Po më mos jetë plani i Zotit. Kjo është ajo që gjithmonë mund të nxit. Pra nuk po flas për gabimet, që s'po lutemi fare, atë marrim mirë, që është gabim, apo jo. Nuk po flas Zot merr anës ta kem unë. Edhe ky është gabim, e dim se ja merr tjetrit. Po flasim edhe kur lutemi për gjëra të mira. Do kërkojmë planin dhe punën e Perëndis. Të besojmë dhe mos dyshojmë. Le të lutemi. Zot, falenderoj Perëndi për këtë fjalë. Falenderoj Zot që midis zërave të përditshëm, fakt në çdo moment, në rrugë, në shtëpi, kishë, në punë, në celular, televizor, kompjuter, gazetë, kudo ka zëra Perëndi që janë larg teje, në shkolla, institucione. Vështirë se gjenë zëra proteje. Ndo njerë dhe ata për ne që nga duke si kur jemi proteje, e cënë ndo njerë si pas gjukimi tonë. Mëndjes. Lutë më Perëndi që të prej kësh mëndje dhe zërna dhe se cilit nga ne këtu, të vendosim më Perëndi jo të besojmë verbërisht, por besojmë ato fjalë ka ishtë mrekullueshme që ti ke shkruar fjalën tënde, ato të vërteta që vërtetohen sot e kësaj ditë, o Perëndi. Lutë më Zot në largohet dyshimet e kota, në nxit pyetje të mira, o Perëndi, që na rrisin, që na afrojnë drejt besimit. Dhe Pietri hodhi një hap besimi, dështoi por u ringrit nga ti. Do të falenderoj që ti thua se besimi, kur jemi besimtar, nuk është diçka që vdes. Është diçka që o e ushqejmë, o e dobësojmë. Dhe unë të lutem, o Perëndi, që të na forcosh muskujt e besimit tonë, o Perëndi, si një muskul në fakt. Lutem, o Perëndi, që të jetë një kishë që nuk ka frikë nga e panjohura, mëson të të besoj ty, o Perëndi, mëson të inkurajmë njëri tjetrin,
son sigurin që ti na ke dhënë, o Zot. Ti më ka thuar siguria e gjërave që shpresohen. Ne jemi të fituar në Krishtin, o Perëndi. Çfarë na mundon? Na mundon mëkati, na mundon vetja jonë, gjykimi ynë. Që të lutem na ndihmo, o Zot, afrohemi me ty, të të pëlqejmë ty dhe vetëm mënyra është të pëlqejmë me anë besimit. Me anë cilit ne morëm drejtësimin tonë, o Perëndi, në ty. Me anë cilit Abrahami dhe gjithë heronjtë të dhjatës vjetër morën drejtësimin nga besimi tek ti. Të pëlqyen ty vetëm kur të besuan, o Perëndi. Jo kur i kishin siguruar gjërat sipas mendjes dhe logjikës tyre, o Perëndi. Që na ndihmo të jemi njerëz besimit, nuk është e lehtë, na ndihmo të inkurajojmë njëri tjetrin, në fakt, si Krishti që jep herë pas here mundësi dishepujve që ishin në këtë proces që nuk mbaron deri ditën e fundit. Do të falenderoj Zot që kjo kishë është ndërtuar nga njerëz që besuan, nga njerëz që qëndruan deri në fund, o Zot, për çuar punën tënde përpara. Lutem që ti të marrësh nderin dhe lavdin, o Perëndi, na i rikujto këtë vargje në përditshmërinë tonë, mos gënjehemi nga bota, o Perëndi, nga dyshimet e kësaj jete, qëndrojmë sigurinë e premtimeve tua, o Zot. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, lavdi Zotit për fjalën e tij, sa erdhi te Bibla sikur na inkurajon, na qetëson. Udhëtarim atje pastaj bëhet çik më vështirë, por prandaj duhet të qëndrojmë fjalën e Zotit. Ne do kalojmë tek lavdrimet dhe kërkesat për lutje.